Përshëndetje me Roma, Vladimir Kosturi. Sa po më dërguen një dy ushtrime të analizës matematike janë të nivelit shkollës mesme nga Tirana dhe dua që t'i zgjidhim bashkë, mendova që përgjigjen këti studenti nga Tirana t'jap në përmjet kësaj video. Më ka dërguar dy ushtrime të thjeshtë, natyrisht, dy derivate. Ti logarisim së bashku këtu. Dhe kështu që dhe studenti dhe ata shqiptarë si të që kanë nevojë në Shqipëria po këtë duke janë, i shofin e konsultojnë të zgjidhje. Atëre ushtrimi i parë, që më dërgojnë studenti, është y, si i thoni, se një më sujtë arishtë të më thënë një tjetër, x e në fuqit të x, eksponenciali, pjesti për logaritmi natural x. Derivata, nuk është e vështirë, kemi të bëjmë me derivat të një thyese, fraksioni, një thyese, që një regulli është denominatori me i felem rusin në katror, logaritmi natural e x, logaritmi natural i x-it në fuqit dytë, derivojmë në fillim numeratorin e mrusin, numrusin në falje për këtoj interferencët e gjuhës italiane, derivati i numrusit ky e mrusi i paderivushëm, shu që derivati numrosit e bëjmë si prodhim dhe këtë. Derivati kësaj para derivuar për të dytën e pa derivuar, kështu që e elevat e në fuqit x, plus kjo e pa derivuar x, derivati di e në fuqit x, këti e në fuqit x. Në këtë mënyrë, kemi bërë derivatin e numrosit për e numrosin e pa derivuar. Logaritmi natural i x-it minus në fraksion është me shenjë minus nëse në prodhimin derivata i prodhimit të dy funksioneve me shenjën plus minus numrosi i paderivushëm x e në fuqit x për derivatin e numrosit për një fuqit një mbi x derivati i logaritmit x një mbi x e barabart thjesht bëjmë disa logaritje disa thjeshtime e elevator e në fuqit x plus x e në fuqit x mund të atëre këtë x-in këtu përthjeshtojmë dy faktorat dhe me vëmë në faktorët për bashkët si thuhet me gjama alfator komune në faktorët për bashkët e në fuqit x që ju këtu kemi 1 plus x 1 për logaritmë natural x logaritmi natural i x-it plus këtu e fuqit x e kemi vënë evidencë në faktor, kështu që x për logaritmin e x-it, logaritmi natural të x-it minus këtu mbetet 1 e elevato x e fuqit x x ju u thjeshtua, kështu që minus 1 pjesë ti logaritmi natural i x-it në fuqit të dytë. Kaq. Nuk më thjeshtohet më. Në përgjithësi kur bëjmë derivatin, në fund përgjigjen e lëmë në formë faktorësh, qoftë në numërus, qoftë në emërus, në mënyrë që të tillë që të arrim të studiojmë shenjën, që ose të studiojmë shenjën e derivatit për studiuar ecurin e funksionit ato punti stacionari, si thot pikat stacionare, maksimumet, minimumet, pra, punë pikat e fleksit, dhe rritë shmërinë zvogë kreshenca dhe kreshenca, si thuhet në Shqipë, rritë shmëria edhe zbritë shmëria në talbi me fjallë që ose them me fjallë që nuk e them dot në Shqipë. Tani, funksioni dytë që ka dërguar studenti në Tirana është y uguale e y barës x për cos x cosinus x pjestim 2x plus 1. Edhe ky është derivat i thyesës, një raport i funksionesh, një numërusi dhe emërusi, kështu që edhe këtë rast emërusin 4 orë, regulli, kështu që 2x plus 1 me fuqit të dytë, në fatë se kam një kollë dhe kjo kollë është në qëndrimi brendën, vërtet. Se këta, për në thonë që për në mbrojnë, për në smurin,
duke qëndruar brenda pa ajër e pa diell, unë jam një shik me një kol kronike, kështu që nuk e kam nga koronavirus, sepse tani sa kollit është mendoj për koronavirusin. Derivati i numrosit, kështu që edhe këtu kemi të bëjmë me një prodhim funksionesh, kështu që derivati të parës për të faktorin e dytë i paderivuar, kështu që derivati x-it është një e dyta e paderivuar, kështu që cosen x, cosin x, plus e para e paderivuar x për derivatin e dytës, derivatin e cosen x i cosin x-it, cosen, cosinus e kuptoni, është minus cosin x, minus sin x, minus sin, sen, sinus x. Që që në këtë mënyrë kam bërë derivatin e numratorit, e numrusit, për e mërosin e paderivuar, 2x plus 1, minus i pari i paderivuar, dhe da bëj këtu të ne, s'kam hapsirë di, minus x për cosinus x, i paderivuar për derivatin e mërosit, derivatin 2x-i dhe është 2, derivatin di konstantës e njëshit është 0, kështë që mbaron këtu. Atëre mund t'japim përgjigjen e kësaj, mund të shumëzojmë gjithë shka me fjallë. Janë logaritje tani, nuk derivati kanë mbaruar. Që janë gjitha logaritje. Në emrus kemi 2x plus 1 në fuqi të dytë, në katëror. Në emrus mund të zhvillojmë gjitha këto, këto shumë zime dhe gjitha. Cosinus x për 2x, 2x cosinus x. Tani të përpiqemi të kalojmë disa disa logaritje, 2x cosinus x e kam këtu. Po e kam edhe këtu minus 2x cosinus x. Kjo se s'kam bërë në logaritje gabim, për nuk besoj. Kështu që po pati në gabim në logaritje, në kalkoj, si së tuat, mund të korrigjoni, për nuk besoj. 2x për cosinus x, edhe këtu është minus 2x për cosinus x, kështu që këto, kjo thjeshtohet, nuk për e shkruaj fare. Kështu që këtë për të parin për të parin këtu, thjeshtohet. Cosinus x për njësh, cosinus x. Pas e kemi këtë, dyti faktor, i dyti tel, me të parin këtu, 2x për x, 2x në katëror, me shenjë negative për para, minus 2x në katëror për sinus x. Që i kemi bërë këtë për këtë, dhe njëre të fundit faktor, i dyti këtu me të dytin aty. Minus 1x për sinus x, minus x për sinus x. Këtu nuk mund të thjeshtohet më, do të mbetet këtu. Sepse kjo këtu nuk mund të shkohet si prodhim faktorë, këto janë funksione transcendente, thuhet, do të thënë është e pamundur që të rrugullosh sipas numrosin, që të bësh në një faktorizim tjera, kështu që këtu mbaron ushtrimi dytë, pra. Derivati i raportit, i pjestimit, si të thuash, i thyesës, thuani si duash, kështu që në një raport funksionesh, kur bëjmë derivatin e prodhimit, i pari, bëjmë të pari derivatit pas për dytin i pa derivuar, plus pasaj të parën pa ndryshuar për të dytin derivuar. Nësa kur është raport, pra fraksion, apo thyes, si thua, unë emrusin katëror, pase derivati numrusit për emrusin i pa derivuar, minus numrusi i pa ndryshuar për derivatin e emrusit, e bëjmë gjithë logaritë si shohë para këtu. Kështu që përshëndes studentin nga Tirana që më dërgoj këto bi ushtrime, përshëndes gjithë shqiptarët, e kështu që atë diktaturën në Shqipëri të t'i kundërvëm shkencën, t'i kundërvëm studimin, të ditë jemi të, si thuash, në përshpije të stresuar, të përpiqemi që në përmjet këti bashkëpunimi, si thuash, të një bëjmë njëri tjetërin, sepse ajo që quhet solidaritet është, unë besoj, të solidariteti horizontal, dhe kam të spikur dhe vide tjera.
Të këndime jonë në planin horizontal me njëri tjetërin. Dhe me thënë, po të jemi keqë, nuk do në ndimajnë ata si përshë. Do të përpishemi ne me njëri tjetërin, brenda familjes, jashtë familjeve, ata që atë njashtëm, se të kështë ata do të ndimajnë në last kriza, sa por rraset dështiria si shemi tani. Ju përshëndes nga Roma, kush dëshiron përse që ka probleme me shkollën, dhe kërkon me i fjallë që të ndimojnë, do t'i përpijem t'i përgjigjem sa shpejt. Edhe, naturisht, po t'jeni t'interesuar, mund të regjistroni dhe kanalin tim YouTube, Vladimir Kosturi nga Roma.